Gjithë shka që dëshironi për klishrilje. Është Big Brother VIP Albania. Ka shkruar Arbana në mbishkrimin e videos, ku dhe konfirmohet data e nisjes si reality show. Kështu ka konfirmuar prezantuesja këtij spektakli, Arbana Osmani, cila ka postuar dhe promën zyrtare. Kujtojmë që fitues edicionit të parë ishte balerini i njohur Ilir Shaqiri. Çmimi kryesor në edicionin e parë të Big Brother VIP Albania ishte shpërblimi prej 100.000 eurosh. Mos harroni të bëni subscribe kanalin Shqipfaj që të sillim çdo ditë lajme nga showbiz shqiptar. Donë se është ende herët, Big Brother VIP dë, po pritet me një interes të madh nga publiku. Pas suksesit të edicionit të parë, tashmësyt e gjithë publikut janë përqendruar tek edicioni i dytë, që pritet të nisë në fund të vitit, apo në nisje të vitit të arshë. Kështu pritej, por si duket gjërat kanë ndryshuar. Emrat që përfolën ishtin të shumë si konkurent për të bërë pjesë e lojës. Ndërko stafi ka njësër që tani takimit e para, për të gjithë një kast që pritet të jetë të jetë spikatur. Prej kohësht tashmë ka njësër dushimet për emrat e parë që të bëhen pjesë e Big Brother VIP të Albania. Dhe dita ditë cirkullojnë emrat të rinj që pritet të bëhen pjesë e emisionit. Kësaj here, kërë e fjalla, raporton se aktori njohur, Amos Zaharia dhe DJ Adam Reeves, emri i vërtet i të cilët është Ilir Mamushaj, do t'jenë dy banor të tjerë që të t'i bashkohen kastit të konkurentve të Big Brother VIP dë Albania. Nga vetë artistës nuk ka ende asnjë reagim, me gjithat edhe pak ditë kam mbetur që gjithçka të konfirmohet. Kjo, pasi spektakli do të nisë këtë të shtunë 24 dhjetor, si që është konfirmuar dhe nga vetë produksioni. Kujtojmë që ishtë partnerja e Amo Zaharias, Gigloja. Haveriku është bërë pjesë e të njëjtit format në Kosovë. Dhirë më tani, ajo është banorja fundit që ishtë bashkuar Big Brother VIP Kosova. Ndërkosa i përket sezonit e dytë të Big Brother VIP Albania. Emrat që janë përfolur dhirë më tani si konkurent janë Kiara Teto, Albin Nako, Jori Djeli, Olda Gijari, Teatri Foni dhe Eva Aleko. Shtëpia më e famshme e spektaklit më emocionues, karakterit më shpërthyes, personazhet më të dashur. Vetëm për teleshikuesit të shqiptar 24/7, të argëtojnë me të papriturat.